pas disa mungesave në studio, Efi bën rëfimin prekës. Këtu jam vetëm. Efi ka bërë disa mungesa në programin e dashuris, ndërkohë që është rikthyer ditën e sotme për të takuar Bledin pas disa kohësh. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë emisionit, konkurentja Rëfeu se gjatë kësaj kohe ka pasur probleme me ankthin për shkak të bisedave të zhvilluara jashtë. Kam qenë gati 2 javë në gjendje ankthi, nuk shëndroja dot as në studio. Nuk më vinin fjalët, ndikojnë shumë gjëra bashk, ndikon jeta ime jashtë, por edhe këtu brenda. Kohët e fundit mu bë shumë stres, shumë situata, shumë muhabete që dëgjohen të gjitha nga pak. Ka ndikuar edhe unë. Kam një gjë që mundohem shumë gjatë edhe mendimet e mia më çojnë në atë situatat më kap ankthi ka rrëfyer ajo. Ajo theksoi se situatat dhe dinamikat e krijuara në program nuk kanë ndikuar mirë në shëndetin e saj mendor, duke u shprehur se ndihet vetëm. Problemi në përgjithësi e kam tek njerëzit që më rrethojnë. Dua të jem më i qetë kur vi këtu dhe dëgjoj histori të tjera, thashë theme debate kunja. Në çdo situatë dhe çdo gjë që mund të ndodh, fajsoj veten time. Mund të jenë thjesht mendimet e mia, nuk e kam se dikush më ka zhgënjur, ndaj nuk mund t'ja vë gishtin askujt. Thjesht duhet të konceptoj që jam këtu vetëm, sido që të vim punët.